në procesin formal të integrimit nuk ka lëvizje në grupe, në paketa, në dyshe, në treshe. Procesi është individual. Se cili vend është drejt drejtës me merit, me shpejtësinë që imponon vetë, me dinamikën që imponon vetë. Kjo çështja e paketimeve, grupimeve, mbajtjes bashkë Shqipërisë maçonis janë vendime jo formale politike për të krijuar një dinamikë rajonale. Dinamikat rajonale ndonjëherë janë nuk ndihmojnë, siç është në rastin konkret tani që nuk e ndihmon Shqipërinë kontestin me Bullgarinë që ka maçonia e veriut, po në të shumtën e rasteve dinamikat rajonale i kanë ndihmuar vendet drejt antarësimit. Ju merrni historiatën e zgjerimit BE-s, po thuaj se shumica e vendeve të reja kanë hyrë në grupe, për shkak se krijon një sinergji, krijon një impuls të ri, rajonal, një dinamik të re. Ashtu që mendoj që edhe Shqipërisë, edhe maçonisë veriut do i ndihmonte një dinamike përbashkët rajonal. Mirë po, askund nuk shkruan se Shqipëria duhet të pret maçoninë e veriut ose maçonia e veriut duhet të pret Shqipërinë. Se cili vend që i ka plotësuar kushtet, duhet fillon bisedimet. Shqipëria i ka plotësuar, këtë ka konstatuar Komisioni Evropian, duhet vazhdon. Maçonia e veriut i ka plotësuar moti kushtet në 15 vitet e fundit, duhet vazhdon. Ashtu që mbetet natyrisht vendimi i Shqipërisë, unë mendoj që do ishte mirë dyja vendet fillojnë sa më shpejt bisedimet bashkë të ecin, për shkak se ai impuls rajonal që krijohet do i shtynë dyja vendet, për shkak se këto janë procese ciklike. Herë jemi ne mirë, herë Shqipëria mund të jetë më mirë. Dhe duhet mendojmë në afatgjatë, për natyrisht se mendoj që Shqipëria ka absolutisht drejt për të kërkuar vazhdimin e rrugëtimit, kurse maçonia e veriut gjithashtu ka drejt kërkon që sa më shpejt fillon.